Një parë se zoti Kurti po ju sfidon, po thot ku keni parë ju që të ulet vjelja e tatimeve, kurse të rriten pagat, pensionet dhe shërbimet e tjera. Më ka pëlqy. Po nuk ja ka Ka qëllu. pëlqy se ka dalë Po në nuk ja, temën po tonë. nuk ja ka qëllu. I ka dalë i Dhe- ka dalë Si se këta. bëhet? Jo, nuk ja ka qëllu. Se e para nuk është i fushës. Nuk e një ekonomi. Po presupozohet se ka këshilltar, Po jo bre nuk e një, e po që në qofë që ata që kanë këshillu. Se gabim e kanë ka këshillu. nxënësin tuaj, zotin Hekuran Murati. E gabim e kanë këshillu. Unë nuk e di kush e ka këshillu, po kushdo që ka këshillu, ka këshillu gabim. Pse? Që unë tregoj, në 2009-ën e kemi ulë tatimin fitim të korporatave prej 20 në 10. E kemi ulë tatimin të ardhna individuale, po flas veç për shkollën e lartë prej 20 në 10. Dhe i kemi bo përshkallëzimin e TVSH-s gjatë asaj kohe. Buxheti është rrit. Është rrit si rezultat i rritjes dhe zhvillimit ekonomik.